Rreth 500 vizitor ka thuajse çdo fundjavë Muzeu Kombëtar i Arsimit në qytetin e Korçës. Kjo shifër është dyfishuar gjatë javës së Pashkës, ku vizitorët ishin pjesë sa më e madhe të huaj. Shifrat i ka bërë të ditura përgjegjësi muzeut Niko Kotherja. Sipas tij, kryesisht gjatë këtyre muajve vizitor janë nxënë në shkollash nga qytete të ndryshme të Shqipërisë, që pjesë të programit mësimor e kanë vizitën në muze. Fundjavën ndëshkoi dhe në mbi 500 vizitor. Pjesa do të themi e Muzeut Kombëtar të Arsimit, ka patur ditë tjera që ka patur shumë se sa ky numër, ka patur ditë tjera që mund të jetë një numër pak më i vogël se sa ky numër, por që një mesatar është kjo shifër. Të themi është dhe një pak kohë, domethënë që kemi këtë fluks shumë të madh për momentin, sepse janë dhe shkollat të cilat për pak kohë mbyllen dhe duke qenë se kanë llogaritur ekskursionet e fundvitit, i kryen përgjithsisht në qytetin e Korçës dhe siç e pa dhe ju, kishte shkolla nga Tirana, më përpara kishte edhe nga qytetet e tjera të Shqipërisë. Vetëm sot ka pasur e 350 vizitor nga shkollat e Tiranës dhe qytetet e tjera, të cilët kanë shprehur mbresat e tyre pas vizitës. Jemi nga shkolla qeveritore i Kamës në Tiranë. Duke qenë se vim për herë të parë, kushtet mirë, janë mirë. Më tepër u kuriozuam tek këto faktet që ka shkolla. Ndonësit të rishim më tepër nga fakti i figurave apo edhe qoftë edhe i fotove. Megjithëse Muzeu Kombëtar i Arsimit është destinacion i parë për shumë turistë vendas dhe të huaj, gjendja e tij nuk ka ndryshuar për sa i takon infrastrukturës.